Hallo, të mësu i ja? Aja, s'kuar hallo, a? Kur zëvrio? Jo, mër gjevrio, po gjyshe e me ngrota, thash më s'ka orë. Normal gjevria, a e të po që sa sa sirë kësaj dhe heq? Jo, be, bashkë ke një ditë gruja. Ke një ditë, a? Apo, një 5 minuta, ke? Vi që ka më një rëbë, vi që ka gazu pak plonin edhe dul me atë karcyllin, me atë pisin, me atë pështrin, me atë trahtojnë, a ke? Po që ka ftyrën, a? Pa lejo, vlo, kap lej fmin. Lej fmin letë knazin, letë lujn pak. Blen, nuk janë fëmijë ata, 100 vjet i kanë. Valla, valla, e ubë logikën edhe të forës, a? O, vlo, si kanë ka 100, ka so, ka 45, najsan. Unë e s'kam ko me folë për së cilë, nuk i bëj bashkë, me një vend. 100 vjet i kanë dytë bashkë. O, bre, a di mërë që sa s'kom hongër kur gjatë në zetë mërena, mërë trupi, mërë po më vlonë. Sup s'kom pi që zdisë, onër, onër, sup kom po. Pa pi kur. Sup. Që sa s'ka pi sup, e Romi? Ej, që i ka bërë mëra? Mo mëra? Mo mëra, që i ka bërë? Sup pita, thash që s'ku pip më atë, thash ta pini sup për që. A sup pita? Spit mëre qëtu supa? Kap mëre qatë kub, qatë 4 orë që të në të nxere, lenja 10 minuta me ujtë vlumë. E përzina, ku pe di? Ku? Dhe sta e bosh. Blen, ki të bësh me njeri cilë është i në zonë, nuk kom kohën e jo ujë një vëke ujë një përzije jo kështu. Ngoj e përzi, ku që kom poshë normal, bolë ki përzi në ma mirë tani komplet krejt. A gjevrijës, për që vje këtu gjevrija, moj e men, Blen, pa jashti ngoj, që ta komplet, kom jashti ngoj, as kom jodon ujë, as kur gjë heqë. Pash, po më pëlqen që këtë film. Një miki imi i mirë. Një miki imi i mirë. Producent i filmit i ka një muaj shumë kinematografisë të në vend. Më pa thë... Qëtësi, qëtësi. Tu pas ka nërë dhe i durë të mëri. Kam problem kështu me qarkullim qakut. Dhe tu i majtë nujtë vtapë në stapë. Po provoj pak me tresë qarkullimin. Oshtë ma mirë tash. Ma mirë. Edhe ishtë ashtë. Pash, të gjushe ka bre hem një që këfil. Sti ju e di qka sti e pa titull nësim me shfarosës. Oshtë me Jean-Claude Van Damme. Katër aktora, lu. Po. Ti që shumë romantik, më po pëlqen shumë. Si ondër, si s'poti shumë. Shumë i mirë. Na e ndre vazni, let noj me një shpi. Rikota ndryshe jem, po zemën një regim. E,
more Xhemir, more Xhemir, në çfarë derexhe ku mor, sukur, sukur me kon grua po më duket vetja. Po ja, Bajram po s'është, dash me mëshit kafe, a din çka, unë kam marrë vetëm mëyt kohën pak, se s'kam marrë me maltretu ty. Ti Xhemir jor me mëyt kohën e në kohë që nuk e ke ditë tash mësoje. Ti ky Bajrami është ekspert për me mëyt kohën. Kur ta mëson kohën, edhe ai nalt sun në gjallmo. Po të besoj Bajram. Bajram, ku e vra jo gjevri e honë mi? Xhemir, nuk është për me kesh, asë mësë ma përmen heqë. Amin, falë. Po duhet me duru gjevrien, mëse s'po moj, a disof shtirësh me gjithë në dimë se tjetër të shpisë. Jo, qështu. A Pepim, ka një unë e teqëtë? Pepim se po shkoj, kom e shkuve. Ku kemi shkuat, Xhemir? Kom e shku në aeroport se më vjen djali vlaut, pej Belgjike. Gëndritja? Po, e një gëndritin, ha? Që se një Xhemir gëndritin e moj men, a ka një vogël, a që ka që ka një vogël? Gëndrit, po të kujtohet. U rrit, tash Bajram u bo ma garë këtë, u bo 18 vjet i ka mus. 18 vjet? 18 edhe Bajram, po lunë futbol, Mehmet Pamen, bish këtë, shumë i talentum. Oshtë lujt për Anderlehtin. Anderlehtin? Edhe këto dit ka me nëshku kontratën për ekipin e parë, edhe i sholla, zot. Pas ka me bo pare Xhemir Gëndriti, e kur të bën pare aj, bën pare edhe ti. A i shala, kur të bëj edhe une, edhe ti ki me bu. E qështu shko kjo punë. O Xhemir, hajde gëzuar për... Për Gëndritin. Për Anderletin edhe për pare që komi fitu Gëndritin në Anderlet. Hajde gëzuar, me se kjo rakije jotja nuk refuzohet, po në bot nuk kam atyre. Hajde gëzuar. Faleminderit shumë, u knaqëm. O, shkrim, kështë mujtë dhe ka një pije me pijë, hajde. Jo. Jo se dhe Bajrami edhe në bile po që ditë nga policinë dhe i tash qërë se ka thirë me mlypë. Da, me Xhemir, pasha zotën, ti seriozisht dush me menu me lonë këtë varë pune. Ti dush me shfrizu me i talentin që e ki? Jo, s'kam talent, s'ti. Ki val talent. A po? Kom shofë, mëri une? Kom shok, mune me nanti mu? Jo, ju jeni kështu adin të ngritën e, ledzoni e, me fakultet e unës. Mas ashtu që vje parë, zotin, pa e është puna ma vogël, po të kryu mëri shkollën unë për një natë, a ti sa njeri të kun kryu shkollën më zbaj gare? A po, a? Pasha, zotin, po. Po, e ti qysh? Pasha, zotin, ti për juridikje. Edhe dekanin e kom shok. Apo, avokate më bo me shtim Bajramin më bërë. Hade, Xhemir, opa, Gjevri, drunat Gjevri, ty t'i lujsh, ani qysh mu ka vesh, qysh mu ka bo kështu? Bajramu në vesh do pun në pazar kështi. Do pun pazar, a dënim ki një ovë disë ki me dollë për i shpis, a morën vesh? Zoti Bajram ka dalë mas kështu t'lutna. Që, zëti Bajram, mos kështu, pun përzirë në shpit teme dhe mos kështu, a? Nga më që pëtëm, mos së më shtenë me të athirë prindi nesër, o morën vesh? Zha Gjevrija, si jene? Mirë dita, doktor Xhemir. Sa mirë, përdo. Falim deret. Opa, edhe ti, a? Hajde tash Xhemir këshëre punën tonë, falim deret. Bajram, mirë u fosë. Ditën e mirë. Zha Gjevrija, ko mundësi mu putë më brenda? Shihemi. A, mu do ka njita dishka, i thonë nesër shihemi, apo? Po, mirë i shkonë se kemi lonë dishka kështu. Po, normal që mirë i shkonë, veç i shkonë mirë edhe ti me mo një aparat me veti, mi a bo një fotografi një era, edhe tani nesër e këshirë fotografin. Karsëll, mësë shë kam sildhësh ka shpja jemë, a murën vesh? Shef, i ku mëra fije që me bo pare. Tung din. Tung lume. Prap nga hit me bëngë një ka dhe me bua? Jo me qëfar bëngë. Këshirës të, Vera Nulpian, do me thonë turnir në futbol të vogël. Turnir në futbol të vogël, e që ka kjo lidhje me të bua me të pareve? Lume, besoj që nëse prejsim pak nga spjegon është ta dini, o? Po shprecaj. Normal që ja spjegoj, do me thonë këshirë, veni parë shpërblim 5.000 euro. Super, e që ka dhe në me bua ti? Kurzo, paracitemi si Studio Rock Sound edhe ecim finale. Serio, që është përmenon që ju mëni me shkute në finale, a? Një ka dalë vish pak, nuk është ideje keqe, dina. Nuk është ideje keqe, vëlla. Qysh? Po,
Sa shte ti e keqe, e provojmë rashtu kështu, na myti monotonia që tu të ndite në telefon të nejt? Qa ta dhe po thama dhe une? Kadal, kadal, seriosisht e kje dhe te e tu besu tu menu që mëni ju me shku në finale, a? Po ta provojmë bre, qa ka lidhje? Qa shtu be shef, bravo be shef! A normal, edhe hej, kjo bravo din, bashkë ish mujt me kon reklame mirë për studio, se shkojmë lujmë futbol, shkojmë deri në finale, po. Edhe njerës njim për neve dhe vinin në gjizojnë. Të nderuar mesafir. Ha. Për para jush, rëtëtëm, skuadra me dresa të kuq, lë pas, gjitha ekipe tjera, dhe para jush, skuadra Rëksa! Tani, do e të dëgjojmë himnin e tyre. We are the champions, saj se zo, o baj saj laro, saj se zo! O, din! Leje se mazi si bënga një kaknon, për një me e kom. Ama, seriosisht, besim t'i ko ke majtë shmenun se që ku menu, që shqie ka pesa në këcen. Që ka ka bre lidhje, e provoj mëre, edhe në ashta kapim edhe 5 mishën si dit. E, po mire, kap një qat 5 mishë, më falj, kush ljumë për juve, a keni menu? Qysh me ljumë, kush ljumë, qysh kush ljumë, që unë e ljumë, unë e mbroj aty, edhe ljumë e adi. A e din se kur ti unë e ngoll, do më thonë, as topi ping-pongit nuk godzon me mihi. E këtës dyshaj, këtët besaj. Apëshe, 70% që i punës është i krynë me dinin, hej, din, din. Kanë të rabasa me dhe besimi, besimi, asistencia, besimi, dini, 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 o, imens, dini, imens, dini, Ankara, dini, Ankara, dini, Ankara, dini, Ankara, dini, Ankara, dini, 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 gol, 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 gol. Hej, e thirim edhe blinin. Blinit dhe? E thirim blinin me lujt. Hej, Filikunza është i holë, nga në shpejt. E thirim e... Fatmirin! Fatmirin, dhe? Fatmirin, po, Fatmirin ka lujt ligin e dytë rezervë. Për dhe zefin e thirim? Aj, flokë si pujollë. Seriosisht, kapini këta emna, do me thonë dërim tim. Fantazi. Veç, edhe është ti problem kështu që duni me shqyrtu. Po thotë, për paracitje të klubit, regjistrim 300 euro. Me u registru 300 euro ku ka, ku po shku? Paraqitja e klubit 2 pika, 300 euro. E kjo pak problem i vogël, apo? Vogël! Qu? Qu se shkun? Ku? Lebrit të bëthën se duhet me i bo 300 copa. Si! Ankaravesi, ankaravesi! We are the champions! Seriozisht e keni, ha? I zot, jep me në kusko, rruj ku ka. Treba zi. Shajze, ko ka bo vënë, duhet me shku. A, po shimë të funte? Po, sa unë të shimë të unë nërën të eqë. Unë e bëj darkën, kam qira, kam edhe në në Shpanjës. O, sot. Veqën edhe ti, pak më zitë lejtë. O, sot, me në zbo prasë, bre. Shimë i sonte, okej? Shimë. Qës? Hajde, qka e shkri, qau bo? Sonte, po shkojte aj, qira, muzike legjo e ronë, pequne dhe aj, qira. Qira, ven, mas një, po dje qa vjen. Dje, dje, po, po më vim bre dhe pare. A po të vim më i pare, t'i shala sjetra, nuk me pagu venën edhe darkën të, po të më kudal. Jo, kjo shaci është, po, për do të brendsh më bre. Ti qështu, po, se për të brendsh me Katarina gjithë konese, s'kom kesh? O, qëtu në kartel kinë sa të dush, pare. Veq haqë e blejt mira, seksja, se qip ka zemë. O, ta zemërë, në që bre maj mira. O, e di bre që maj mira, po që nga që përpër. Sa që t'kish nevoj, që për këshila për seks? Që e ku o veni. Mas jonë s'po moj bilet t'i knaqo, be dikush le t'knaqot. Pse s'mundesh t'i t'i burin e kip, për gjithonat mundesh. Zevin! Po t'ja s'beshe qa m'ka bua, qysh m'ka shkatrua, qysh a po t'thom se ti i re, alo si din, atin do sene, qysh kojnë po... Mas t'i kohë e kështu martes, me flejt me burë do këtë... A pëtin, si me flejt me motër, si incest mu konë. Për që ti blej këto, t'kuqe, tanga, zuar, helu mja ti, hajtash. Qëre, qysh në len la porta me prit? Po dhe, a i ka mujt me menu që të pëse me dal jashtë? Ajo foliran të unë po dajt dhe po mendoj edhe në alen me prit edhe në fund apet s'na e parët. Ajo mas i pedim nga përgjigjem pëse po për esmi, pëse s'përshkuj? Po
Po që umre bashkëmi e se s'ka gjopi kësaj pune poshë familjen ajle. Djema. Vendime fështira në ditë fështira. Duhet me konë shumë budol me pranu. Veç me gjithat, unë e pohim me 300 euro. Qysh... O, besëm që s'ki mu shgënjy, besëm! Bajram, a përni me apo na jep 300 euro, a? Jo, nuk pjavjap juve 300 euro, po pjavjap për neve 300 euro. Qysh pomenon për neve? Pomenoj, po investoj unë 300 euro për me konu selektor. Qysh pomenon selektor, Bajram? Qashtu pomenoj, mi bo taktikat, me bo strategjin e lojes, me bo grumbullimin e ekipes, me vendoson, unë me konë shefi se gjithmonë, ai që investon, ai vetet, a u kuptum. Qofse dali? Po, këshim mujt me e pranu këtë kusht? Po, mërë e pranojmë qa ka kjo kusht, bëllë i mirë ko ka, e sa kushtet e, po, mërë e pranojmë. Po, Bajram, a din ti kështut për futbol, a din... Unë a di për futbola? Mëse fyma spore selektorin, unë e di për futbol ma shumë se sa ju dy bashkë mu bo për muzikë, a u kuptum? Ani super që unë e mbroj. E din për me mbrojt, strategia jam e lojes, ty nuk ka para po në ekip temen, bo a ki ty qëjt e ekipi kundërshtor. Po, bete ekipi kundërshtor, qa lipë unë atje? Mos ja këte fjallin selektorit, bo a ki na duesh ma shumë në ekipin tjetër, rezultati si baras ka funit i një autogol edhe qaja është taktika. Taktik? A mërën vesh? Tash, ekipa komplet, prej kotit par dhe në kotin e 5, 10 hera, shkolle, posht nalt, o kuptum, ajde që do. Da, dalë bre Bajram, sa me... Qështë bëdhët poshte për pjetë mund gjitë, ka dalë, leta këtikin. Ua, Prishtin, Fush, Kosovë, tri hera. O, Bajramo, hajde tash. Leta këtikin se s'kena nevoj për taktikin. Ekipen, tri hera, edhe të kazerma dhe mjashorit s'kreka dhe copa mi bani. Hajde shko tash. O, Bajram, selektori. O, Gjemil. Gjemilja, ka ormëre kë një pjëtë për Belgjikës, aj që lunë në ndëllet? Apo, a? Vala, mirë shkon me prute, o, nëse e bon e ekipën. O, Gjemil, shka kësha bon e pa tyje? Hajde, mirë pofshim, të presë! Qkemi, qëshje? Qkemi? A mi paketon këto të lutem? Po, pa tjetër. Falë një bre, dhe shta me pita, e në këto lëkur? Lëkur janë. O, zotri kërcë! O, zënjusha Sylvie! Që kemi, si e? Qka po një këto? Jo, qka po bon të këto të sektorit amrave. Po du me i marrë një palë dorëza për një zonë të vërtet. O, adin ka të mira, jo në marrë këto te për të nëzeta. Po, apo bashkë për ato apo më vynë se ka problem me qarkullim gjakut e i rrinë dur të ftofta. Apo, a hej, të njëjtin problem e kom pas. Apo më beson të njëjtin problem dhe që shmo bojke. Po, une i bleva këto para 5 vjetë. Këto, beson, do me thonë kur farë për problemi mos kom pas. Edhe plus asë nuk i nevoj milja, asë heqeq. 5 vjetë? 5 vjetë, beson, shumë të mira. Lëkure vërtet. Apo, a, qëfar lëkure e në falë? Lëkur. Këto me siguri për Gjevrijën, a? E, zërnysh, Asërvije, këtë farë veni, kur gjithë pëshef njeri nuk mundët me majtë. Bandi vogël. Vesh një sen pëtut na që nuk pja qëllaj. Qka? Numërite? Po thoma i bin të amane, në lajat, vogla, adim. Ami t'i provojnë. Po, vesh... O, sotë, qëfar dizeni bukur, hej, si normal. Këtër nëse me thëj për iqë. Po, jo. Shumë, i binë, me sigur i binë se dyqërsit njëjtë e kena odurë mërën edhe Gjevrija. Po, i marë, po i marë, po i marë. Po, meri. Po i marë, po i marë.
po. Fandir. Me kartel mu i me pagua? Po. E, fandir, shumë. E, më s'ka ndër një lirim? Jo, nuk ka. Jo, a? E, falim një lirë, shumë, tungë. Fandirit, kalëshit mirë. Oh, urdo një zonja Sërije. Oh, grazie. Bite. Oh, një gentleman i vërtet. Da, zonja Sërije, shkolla a Vjenës, zonja Sërije, shkolla a Vjenës. Mm. Një mik i imi mirë, shkrimtari njohur. E ka shkrua librin Bontoni në mardhënit me zgruas dhe burrit. Po. Mm. Shkolla a Vjenës. Ju kësha lutë, gjithë më shikon si. Në sytë jo përshë një forcë, të natën komenu kombinime. Kombinime matë ndryshme, me cilin taktikë me shku. Komandant, unë përmenaj mas mirë i për neve, është me shku me taktikën e baklavës. Fatmir, nuk është që se komenu me taktikën e baklavës, menova mos është be pak risk me shku. Qysh ke kjo taktikë e baklavës? Baklavës është, domethënë, na nisëm prej fushës tonë drejtim të fushës kundërshtare në këtë pozicion. Po. Domethënë, shkojmë ty Zhanu, kur shkojmë në mesin e fushës, edhe ofrohemi në fushën kundërshtare, domethënë ngushtohem, edhe bëhet kështu si baklava, edhe gol. E komenu, po nuk funksionoi kjo ona majtë e komenu ato, po kështu. A e ke menu, kush është të penallin? O, dihet unë. Unë e shutaj shut, drejt, posht, edhe anash. Bravo, anash, këm përqej. Do më thonë anash, jo drejt, se jo. Drejt është mund me mbrojt. Edhe diçka tjetër. Nëse rezultatin pjesën e parë është 1-0 për ta, qka do të me ndodhë? O, dihet në fund, loja përfundon 2-1 për neve, komandant, qysh. Bravo, bre Fatmir, bravo, bre Fatmir, bravo, Fatmir. Din, të natën ku menu për tyje, këshurëm sy din. Din, kur është topi të na kejtë në solëm, a morën vesh, kur është topi të ta, na kejtë mbrojtje, a u kuptum? Po. Jo po, qka thash? Po, ti thau, kur është topi të na, na shkojmë solë, kejtë solë shkojmë, a kur është topi të ta, na kejtë mbrojtje shkojmë. Bravo. Bravo, shumë mirë. Edhe dishka, një informat që nështë ta nuk e kini dit. I vetëmi prej neve, që ka drejt me prej topin me dorë, është Dini. Din të portia rje, ki drejt edhe me dorë. O morën vesh. Bravo! Bravo, Dini! Kur dolmi në teren, të kini kujdes, jonë dy gola. Njona gol është e jona. Gola tjetër është e tyne. Mundod, nuk jam i sigurt. Në pjesën e dytë bua ki na ndrojnë gollat. Nëse na ndrojnë gollat din, ti jen këtë pjesë, kalon pjesën tjetër, se thoj ndroj gollën, apo kupton? A kupton? Edhe Fatmir, të lutna, stilin anglez i ashpër, gjyrtyrt më thy. Më shkatërru mbrojtjen kundërshtare. Bajram, një pyetje kam. A ka një taktik tjetër? A kërejt me shkunsojnë, kërejt me këthi mbrojtje dhe me thy gjymtyr? Qysh ma prisht një mërë sistemin e lojës, po këtë taktik nuk është po alon fukshën e futbolit, kjo është taktik e re, si që quaj unë me zonë befasi ekipin kundërshtarë, a u kuptu? Qysh është aja taktika re, Bajram? Qysh? Tje bre, më s'ta folim... Qe? Zdo është ta me tregu, po më detëran. Taktika kryesore edhe qëlimi jonë është, na, kur dolmi në teren, blen, po. Mas shumë t'i blen për tyve. Sa ma shumë na me jop gola, sa ma pak me pranu, kjo është qëllimi! Bravo, komandant, bravo! Unë s'kam fjallë tjera, bravo, komandant, bravo! Hërësit, o Bajram, ta dhipsha, taktikën ta dhipsha! Je ka do me na hup lojna, je ka shet që jena veç 5 veta! Nuk jena komplet, more na mungon njoni? Besim vlo, mos u përzimore në punën e selektorit, i kom vendos këtu 6 pozita, i kom ditu në që dojtë 6 lojtar, e kom thirë nipin e Gjemilit. Nipin e Gjemilit. Gentritin e kom thirë. Më falni që përnu. Kjo e Gentriti? Da. Kjo është nipi i Gjemilit. Gentrit, mirë së nga kjo në klub. Krenaria klubit. Suksese, djema për para. Shkojna, bravo. Hajde ku shkojnë përbër! Quf!
Haide, Marfet, haide, tu pleci, tu pleci, tu haide, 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 pleci, tu pleci. Bayram, Kadal. Kush kë? Kush kë? Ku ka fëmi, kë farga driti? Kush fëmi, se ke potin fush, çka bën? Kundërshtorit këmi ashtë i friken palc, hajde ta shpo. Hajde më këm të koncentrës, se sa s'ko morsur kardiak. Qeshe, fit s'ka zemrën, shumë faleminderit. Ki i halat? S'ka përse, a i leve? Po? A i kuqe? Po t'kuqe, jo në veç me një di. Apo dan me i pa? Veshur i ki. Jo bre, po që t'u i bën? Oj, Selvi, këto veç në kofshin të nga përdi. Sajzezo! Oj, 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 keni fitua? Jo, fitu ljume, po shparta lu i keni. Ej, as mund s'o kam besu ota. Ej, i kemi që shmëndue. 5 ndeshje me rani kena fitu. Fa, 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 fa. Kadal qysh ju në finale? Direkt. Po na kesh 5 mishja ljume. Qëtu përsho që? Ja, ja, e s'kadal që s'jëm të mujt me besu. Jo qëfar së më tonë asheni, edhe i keni fitu krejt. Në falj me kon lujtët, qa kërë ata? As mu s'o kam besu ota. Po të qysh, Bajrami e kësh pas pru një fardjali pi jashtë dhe qka. Edhe, ej. Ku, i ka myt, fmi, fej fmi i vogël. A di shka bëjke, driblejke si me konë anë karamesi, e 5 gola ndeshje jepke, pa, si me konë kë, halandi. Qy, e tash, ju në finale, e kunder kujna luni në finale, a ka në i rëzik? O, zotë, o, do pësira ishin ata. O, kena, sigur dhe kena fitohen, me mindëzit që ka në finale, more? Po, ej, shef, e ku menu që shmi difishu parët. Qysh, me pastore. Pak haram, po. Pastore? Po. Din, o din, e ti po din, ti po din, ty ko me t'bo drejtor të studio, sonjeri, bravo bre t'ho, zem, ma! Qire, o shef, me ke djallin e ri që kena, na 100% fitojmë, shkojmë pasore, ishtim parot për neve, edhe për parë, haram, po. Kjo, perfekt, kjo idej gjeniale është, njëri. Perfekt është veç. Qëto i kom për bukë? S'kena ku me mërë pare. Ja. Minimum 5. 5? Dhe qënë, nëmi? Po të haj gjalli, po të haj. Po mirë. 5, fe. 5, minimum. Saj zezo, o maj saj lë! Pes. Sa këtë që? Dëgjam, unë e një futbolin mas pari shumë mirë, më punë vje mirë që një femën shqiptare, dhe me thanë. Falim diret. Sa mirë dhe. Shumë falim diret. E kuptonë sportin, po do shta me të pytë diçka që ka mujtë mumik muë. Nuk po du une me pjesë me lujtë, po du me shkore rezultat për fundimtarë. Nëse ja qëllaj, sa i fitaj? Nëse ti e qëllaj, i fiton 7.000 euro. 7.000 euro? Po, 7.000. Pare të mira të këmolla. Pare gjithën të mira, gjithën të mira. A ka mundësi me ti përparit ma vonë dhe mi shkrua, ka mundësi? A jo, nuk mund është se nuk jena në Tereza këto. Nuk kam me vete, s'pëdi, numër telefonit, a ki më adhojnë numër telefonit? A jo, falim diret, mund është me ti numër të lëkualit. Që, një zëtëra... Falim diret. Dhe gjamë, më nëzga bëmi të regu ati psikopatit që këna lujt Gjemilit, o më rëvesh? Psikiatr, bre, Aji Bajram, psikiatr. Që urna? Që, po pret bre se me to jom, hej, djallë së nëzirin se ka ven për krejra, po dhe në veshë mu së në nëzën policia. Ma qëtë pak. Hej, qëka i ka bënd të këto? I
ti ça dole këtu ti? A pëshet që dola me pi me... Që, s'ko mua me sala, qëra, qëra. Po, a? Futbolisti maj mirit. A di kush është? Nipi psiko... psik, që është ta? Psikiatrit. Nipi psikiatrit, Gjemilit. Po, a? E pas ke zavëncu ka qpejti vlonë ton me këtë filikuzën këtu, a? Qka i ka bëndi këtu? Qa i një dali këtu? Kafe, dole me pi. Kafe, në bastore. Je arë në bastore se ke thirë vlonë ton me lujt. Ja, marë kem thirë, fa po kom qenë me të pa, do kom e pi një kafe. Edhe... A, po, se ti më ke thirë shumë, pëse së më ke thirë ti muë? Unë... Pa, unë... Së të kom thirë, po, menova... A kena nëjfa shansë me fitu? Shonë sa tjenë 20 me një, që më së më rriti me një vend, do të me shku fitness, me ushtru. Kondicioni është nona suksesit. Faleminderit. Kalof shi. Shkruj, ose shkruj, s'ka lidhje. A, okej, okay, shiham. 20 me një për neve, apo, Bajram? Mirdita. Mirdita, jo shonë, më thamë. 200 euro për rock sound. Okej, okay, pa tjetër. Aj, ose prit, prit, dishpak. Urna. Ora të qenë lajt. Faleminderit. Ëv, gjevruse, gjevruse, knena në kohër s'kam pare, knena më sërdeska. Dhurati kam, Bajram. Dhurat, apo, pi karcillit, ati pisit, apo? Nuk është me pes, bash njëri miro, pse pes? A nuk është pes, a? Kështë shatë ka ble njëra, pështë shatë ka ble? Në që me ble klinat pa mokta, të kam ble kësi farë më sërdeska që ta hojnë botën. Po dinë është ta okun diqka s'po di qka s'diqka s'di. S'po din, a? Mëse ti s'po din, po di one, se one një logikën e mershkujve. Aj, ti ka ble këto klina, në mëromet thirë dhe gjevrushe, qa të dhurat po kam qef mi vesh, a ka mundësi mi vesh, ti që shje hop ti vesh atë, thët, u sa mirë po të rikan, aj, qaj, qaj pak ma nalt, ti e hop, të sukur quri, qam pak ma nalt, ta një thu, mëre ja ka njës po ma vrojnë bothën këto. A po, a po, hek i prokrejt. Oj, gjevrush, a prish dy joja, gjevrush, nuk jon ketë sukur Bajrami, aj e ka vish për me të shfrytzu, moj e men. Se ma prish edhe strategjin e lojës, dinin mbrojtje, fatmirin, rezervë. Ty be bolletori mirë është, pe menaj. Tre vazni. Shtëma, shtëma, koma, shtëma. Që vedjen, hopom, hopom, punë e madhe, nuk është befuni dy jesë? Jeta vazhdo në petë. Nuk jom kamoj me besua. Asën. Se më të mojnë me besu. Qush be gënë të rritë? Qush be me dhonë autogol? Ndodhë bre, ndodhë bre, kryt nalë bre, krenor dhët me ka ndodhën të sen, ndodhën në ndërlet kulluna, dja ka ndodhë, një shënë herë ka ndodhë, apo? Nuk ndodhë bashkë është po ndodhë. A mu kryesore ndodhë, ndodhën të sen e. Ndodhën, ndodhën. Ndodhën, okej, ndodhën. Pa e ka dalë, ka dalë se ndodhë një autogol, jo tri autogol agen të rritë. Besim bre, kur ndodhë një autogol, mu i me ndodhë tri autogol, është normal në futbol, dhët me kuptu bre, krenor dhët me kanë, u krya e punë, harane. Komandant. Mund që kjo për më duke dhe dëshem që kjo par pune. Mos ha! Ja, ka dal, ka dal. Le Fatmirë, le. Me hongra? Jo, më e burë, për qëre kamam, këtë i më shku synin, këtë i manzirë, që është nam, kështë fërte dëshem. Qëre, Fatmirë, mas ndeshës nuk kom qërë mi kritiku letorë, si du mas kurtu më hupin, adin, se di që e ka nërvoz në vetë. Ti, bilëm se kjo pëzërheq. Më falë, ha, më falë. Bajra, më falë që për të thamë, po. Lele të forë njëre, se mu për më duke të dëshem. Shpirtin, markesht e Leone, qysh. Ja, ja, nuk e aja taktika e me që kom nuk, po nuk ka lidhje, nuk ka lidhje. Kërën e pranoj humbjen, pranoj në dhjo. Gjithë shka është në regull është. Qërë që është ndjërësit këto, kom më tranu Gjemili, të kom pru prej ndërletit me lujt këto. Hajde, ta shko se i kena diso pun, ta qoj diti Gjemili. Kalo shi mirë, shimim, më su mërzetin, më sti shoj, lënë në sy kërkujna, u kry. Të fort jena, bravo. Hej, nuk jom kam marrë vesh.
Ai njerë lujke si mesit. Ejp. A të tokë, si me kom Bajram tjetër? Qërë, lëzikisht me këshyrë që tash, ne ishëm do është mua ngërrej kanëve pi Bajrame që kena upë. Zoti Kërcylli po menaj qaj e dhurat mësë është pak adin herët sa e na njëftu na. Alo, bile nuk njëmë na mirë adin. Mas ashtu, mas zënja gjëvijet lutë, mas une me njëre kom pas që që ti ke nevoj për një dhurat e tilë. Edhe besëm se kom këshyrë qmimin heqa. Ko gjashtu e ka kushtu, ta dish? Apo, dhe më thone pas ke kuptu që kom nevoju në për. Po, zënja gjëvri, ati qysh, unë jem njeri që i vrej detajet. Unë me njerë kam mendu, thash, një zonje t'il ka nevoj për një dhurat e t'il. Të nëzete, elegante, veç nuk e tisha numrin atin, po për fat mirë që lej një vajz aty, i provaj, i thash, a bon, mi provu, edhe u kry puna. Qysh, i ka provu një vajz qëto, a? Po dhe, edhe me pas o mirë i rrishin. Po më i me paramenu që ju shtërin ty, se ti edhe ma eleganta, po kuptan? Po, a? Po. Sti, si jam të marrë veshë në kujgjës. Dishysh, ajo vajza, tha janë shumë kvalitet. Paramenuje, tha, i kum bajt edhe 5 vjetë, tha nuk kum pas nevoj milo. Mirë dita, zvegjëve. Mirë dita, e një mirë. Shështu pra, kjo do më thonë, kjo fletë shumë, se kvalitet i mirë. Apo, a kvalitet, a? Po dhe, edhe e kum vrejt një sen të mirë, kështu, që ato let po veshin, let po deshin, në din, por shqitshin, kvalitet bëtë shtrajta. A po, po deshin, po veshin leta. Po. Mire ka pas, Bajrami. Për qka? Shumë mire ka pas. Gjevrije? Zona Gjevrije? Se i arrova qizat e kerët. Kerët. O mush më halla e rusë. Më falj, më s'ka do ujë, dikon më pi, bre. S'ka. Shpjegu e se një sistirë mu i tableta, shumë s'kuq. Më falja, pa mund si ma qetë lutëm, se unë jam të i nëmru? 7.000. Që urna, zotri? Falem dirit. Shumurime. Minë qinë që për ty se në takimin e por, unë pritë e mirë edhe ma gjujtë e një parë shormi, unë e pranova, që kjo është për mirësielë, unë i thamë. Falemi dirit shumë. Falë, vishë diqka nuk e kom qartë. Krejtë qyteti u ledhë me shku Rock Sound. E jo, një ekipë që me nëzë shkojnë finali. Diqka nuk e kom qartë, në është adhe jo m'gabem, ma po s'po di, veç... Diqka shumë e dyshenë. Jo, për kjo ma shumë është punë. Aden, njerë kërë është të përdurim logjiken, unë është të në logjiken, edhe është pak instikt, është punë instikt i kjo. Sa mirë... Po qesh, një një qinë që tjetër, falimderit, edhe fejteja. Që instiktia, që shkojna? Kalofshit mirë, djam. Falimderit. Qka shumë e dyshet. Alo, shef, a je lodhë? Falë, shef, e kena një bastë shumë të dyshet. Nëse ke pako, a del pak dherin lokale bisedojnë? Ok, qau, shihame. S'pëllitë shumë, dhe s'pat jetën unë mërnu. Me knu më dashën unë, yje me valsu. Kjo jetë shumë e shkur, të për me që me hale. Ma mirë me knu me zdo, ja me këtyna e vole. Ja mytë! Gjyti, na i krypi. O, një dika. Gjithka, unë bajtas. Fora, shodhe stika. Me ty po du mu knoq, dhe zdashnia është i lot. Na me